Ok, gjeta. Kemi filluar ne? Po jo, pse nuk lajmë Rani? Gjithsesi më pëlqejnë shumë surprizat. Ah, këto çantat tona, çfarë nuk heqin. Janë kaq të domosdoshme për ne femrat, sa çfarë nuk kemi futur këtu brenda. Në fakt jam më shumë kurioze për ditur se çfarë mban në minibekun e saj Sara Kolami. 10 gjëra, le ta ndjekim. Përshëndetje, jam Sara Kolami dhe jemi në Unidas Room dhe do ju të rregoj çfarë mbaj gjithmonë në çantë. Duket e vockël, por më beso ka shumë vend. E nisim nga gjëja më e rëndësishme për momentin, është telefoni im, i cili është shumë praktik. Është shumë i rëndësishëm për jetën e të gjithëve besoj, por është shumë praktik sepse të liron duart edhe më të bësh shumë punë në të njëjtën kohë. So, besoj që të gjithë kemi një telefon me vete. Vazhdojmë me kremin e diellit, i cili është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Ky më pëlqen sepse nuk kam pse e prek fytyrën, praktikisht e aplikoj kur kam nevojë edhe pa e prekur fytyrën vazhdoj me jetën time. Është 50, që është shumë e rëndësishme edhe në dimër të aplikojmë. Pastaj vazhdojmë me labelon, që jam e bindur që kam edhe një furçë për labelon brenda, që mos prek prap fytyrën time. Është një nga gjërat më të rëndësishme gjithashtu, sepse gjatë dimrit më thanë buzët edhe asnjëri nuk i pëlqen kjo gjë. Ka shije shumë të mirë, shije, aromë shumë të mirë, po gjithsesi. Edhe shije, edhe shumë praktike. Këto produktet janë koreane, më pëlqen shumë kultura koreane dhe përse i përket produktet e bukurisë janë të parët. Se o shumica e produkteve që kam janë koreane, si që është edhe make-upi im, i cili është shumë i rëndësishëm. Vjen në këtë formë, hapet kështu. Ka SPF brenda, edhe gjithashtu është e njëjtës teknikë që nuk kam pse e prek fytyrën. Një nga arsyet kryesore që na acarohet fytyra është sepse ne e prekim ato, prandaj duhet të gjejmë sa më shumë mënyra që mos e prekim, ta trajtojmë në të njëjtën kohë. So, vitaminat në këtë kohë që jetojmë, besoj që është e domosdoshme të kemi gjithmonë vitamina me vete. Edhe një ëmbëlsirë vegane, praktikisht është vegane me çokoladë, high in protein, sepse kam nisur palesën dhe po mundohem ta ushqej veten time gjithë ditën, sa më shumë. Jo, nuk jam bërë vegetariane, e kam provuar, por është shumë e vështirë këtu në Shqipëri, pasi nuk e opsionem. Kam dashur me shpirt të bëjmë, por nuk e opsionem. Nuk jam vegetariane. Po e kam provuar. Kam provuar edhe vegane, që ishte akoma më e vështirë. Vazhdojmë me këtë gjë në bukur këtu, që janë AirPods. Janë shumë të rëndësishme. Gjithashtu, e di që do bëjmë banale duke thënë që janë të rëndësishme, por nga momenti që do parkoj duke makinë edhe prap, takimin do i kem 10 minuta larg, sepse parkingu në Tiranë është ditëmershëm. So, më pëlqen të ecë në rrugë edhe të dëgjoj muzikë në njëjtën kohë. Vazhdojmë me me këtë bëbush këtu, që ju rekomandoj, është një ndër produktet koreane, shumë të rëndësishme gjithashtu, sepse kur ngecesh në trafik, edhe do të trajtosh veten tënde, sepse do ngecesh në trafik minimalisht 20 minuta, janë eye patches, prit një sekund, shikon, i vendos, edhe derisa të arrish në destinacionin tënd, do dukesh super e relaksuar, sytë do duken super të freskët sikur ke fjet 12 orë. Edhe në kohën që jetojmë asnjëri nuk e ka luksin të flej 12 orë. Por ky produkt është shumë i mirë, sepse e ndjen efektin direkt edhe kur jam e lodhur duket. Edhe mundohem në çdo mënyrë të evitoj këtë gjë. Pastaj kemi çelësit e makinës që jam si jam me makinën gjithmonë me vete, sepse kush rishkon lart në shtëpi. Edhe, një sekundë, një produkt që më do të dali, është kjo këtu që besoj që e dim të gjithë qëra është, është për qërpikët, për të krehur ato, sepse shpesh shof vajza që nuk i kanë qërpikët të krehur edhe duket shumë kesh, përndaj gjithmonë me vete për të evituar këtë efekt. Këto janë gjërat e mia që kam gjithmonë me vete, janë gjëra për të kujdesur ndaj vetes, duke kalkuluar nëse ngjet në trafik, nëse ke për të ecur, nëse nuk do ta prekësh fytyrën tënde të trajtosh atë në të njëjtën kohë, edhe praktikisht je gjithmonë
gati edhe kuruar. Ciao! Për momentin, kaq.